Ajo është një nga gjimnastet më të njohura në botë, fituese 5 medaljeve të arta olimpike, si dhe 3 kampionateve europian të njëpasnjëshëm. Në vitin 1976, kur ishte vetëm 14 vjeç, ajo hyri në historinë e sportit duke fituar për herë të parë 10 pikë absolute. Sot ajo është një nën, një bashkëshorte, një biznesmene dhe ambasadore aktive e shumë organizatave bamirëse. Hi, I'm Nadia Comăneci. I wake up well rested and relaxed every day. I sleep under Meo. Ju prezantojmë zgjedhjen më të re nga Dormeo, Memory Fresh, një dyshek i dizajnuar posaçërisht, jo vetëm për t'i dhënë trupit tuaj ratin dhe mbështetjen e duhur për një gjumë të mirë, por edhe për të siguruar një ambient fjetjeje të pastër dhe të freskët. Dormeo Fresh ka një shtresë fungjeri memorizues që përshtatet me trupin tuaj dhe siguron mbështetjen e duhur, duke çliruar nga shtypja, ije dhe shpatullat, për një gjumë shlodhës vërtet të thellë. Materiali i brendshëm Ecocel mundëson ajrosin e dyshekut në mënyrë që lagështia e djersës të largohet prej dyshekut. Plus me kombinimin e veçantë të fibrave të veshura me argjënd dhe trajtimit Clean Effect, dysheku juaj është i mbrojtur nga parazitët e plurit dhe bakteriet, të cilat shkaktojnë alergji bezdisëse. Ju prezantojmë zgjedhjen më të re nga Dormeo, Memory Fresh. Është i testuar për rezistencë në Institutin e Mirënjohur të Katas. Prandaj, vjen me garanci fantastike 15 vjeçare. Dhe nuk mbaron këtu. Ju përfitoni edhe ofertën speciale. Shtresa me ngroje Dormeo, e cila kontrollohet me pult, ju garanton krevatin më të ngrohtë e më të rehatshëm për këtë dimër. E përfitoni dhuratë për çdo porosi. Kurseni 7990 lekë. I would recommend Dormeo mattress to anyone looking for quality sleep and wanted to wake up well rested and rejuvenated. Porositni sot dyshekun tuaj Dormeo Memory Fresh, mjafton një telefonat dhe dysheku Dormeo Memory Fresh vjen në shtratin tuaj për vetëm 34.990 lekë. Dhe nuk mbaron këtu. Shtresa me ngroje Dormeo ju garanton krevatin më të ngrohtë e më të rehatshëm për këtë dimër. Produktin origjinal e përfitoni vetëm duke telefonuar në numrin që shihni në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit.